Blora Binaku, nënga Gjakova, që nga e 2019-ta është e papun. Ndërsa për një ditë pune që bëri në vitin 2021, e cila është nën Lehon, nuk i lejua që të shfrytëzoj deri në fund shtesat e pakos së ringjalljes ekonomike. Binaku thotë si është bërë pa drejtësi nga Ministria e Financave, pasi puna që kishte bërë nuk ishte e rregullt. Un konsideroj që puna në zgjedhje nuk është punë rregull, por është angazhim një ditor. Un jam e papun prej vitit 2019. Kjo është punë që shihet edhe te trusti pensional i Kosovës, aty ku mendoj që edhe ata e kanë bërë verifikimin. Na kemi punuar zgjedhje me datën 14 shkurt, por KQZ-ja i ka bërë pagesa 40 ditë me vonesë. Domthon pagesa ka dalë në muajin prill. Un kom lind 2021, un kom lind muajin mars 2022, që i bje diku mbas 11 muajve, edhe kjo po mendoj që është arsyeja pse ata më kanë ndërprer këto mjete. E ka shtuar se problemin e saj e kanë edhe shumë nëna të tjera, derisa thotë se gjatë gjithë kësaj kohe ka kërkuar përgjigje nga Ministria e Financave, por pa sukses. Ministria e Ekonomisë dhe Financave e kishë vënë në dispozicion në një numër pa pagesë për gjithë personat që kanë të një kërkesë ose ankesë, po në atë numër është e pa mundur me kontaktu. Dhe më thonë, ka prej datës që 25 i kom trujt në telefon që unë i thras, por nuk përgjigjet askush. Si pas njoftimit të Ministrisë e Financave, lehonat e papuna në 12 muaj të fundit përfitojnë mbështetje financiare 170 euro për 6 muaj, nërsa ato të punësuara do të përfitojnë këtë shumë vetëm për 3 muaj. Si pas masës 3.5, lehonat e papuna në 12 muaj të fundit do të përfitojnë mbështetje financiare 170 euro për 6 muaj, ndërsa ato të punësuara do të përfitojnë mbështetje financiare 170 euro për 3 muaj, krahas kompenzimit të rregullt të pushimit të lehonisë. Lidhur me këtë rast, Kanal 10 ka disa ditë që ka dërguar pyetje në Ministrinë e Financave, por përgjigje nga ta ka munguar.